Këtë të martë, këshilli bashkiak Durrës zhvilloi mbledhjen e radhës në sallën për kalcet të njësisë vendore, e cila u drejtua nga kryetari Ani Dyrmyshi. Në rendin e ditës ishin përcaktuar tre pika, dy projektvendime dhe një raport mbi dhunën mbi bazë gjinore. Përfaqësuesi I bashkisë Durrës në këtë mbledhje ishte nën kryetari Elio Jani. Këshilltarët pjesëmarrës dhanë dakordsinë për dy projektvendime të paraqitura, duke votuar në unanimitet të plot. Konkretisht u miratuan. Lista e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi I kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin qershor 2022 dhe lista e dytë paraprake e 5 familjeve që kanë humbur shtëpitë individuale, si pasojë shëmbjes nga tërmeti I 26 nëntor 2019, që do të përfitojnë nga programi I zhvillimit të zonave të reja.